In progress. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithë miqtë e mi virtual të cilët më ndjekin në klasën e fundit të sfidës 21 ditore që kemi nisur në datën 10 gusht të vitit 2024, pra të këtij viti. Sot jemi në ditën finale të kësaj sfide, ku unë ka vendosur të sqeroj dhe të jap disa metoda të cilat juve, nëse i praktikoni këto metoda për 21 ditë, do të fitoni një zakon të ri dhe do të largoni një zakon të vjetër. Gjithçka që ju rekomandoj në momenti që ti po e shikon këtë live është të marrësh një laps dhe një letër dhe të mbash shënim. E di që ndihesh bosh, e di që ndihesh në mëdyshje, e di që ndihesh e vetmuar, e di që ndihesh me shumë pikpyetje në veten tënde, e di që ndihesh e çorientuar, e di që ndihesh e mbytur nga ngarkesa ditore. Por vetëm një moment, ulu, merr laps letër dhe pyet veten tënde, kush jam unë? Kjo është një pyetje ekzistenciale e cila nuk lidhet vetëm me të qenurit. Unë jam Kristiana Capo, e lindur në datën 3 mars të vitit 1994 në qytetin e Vlorës. Jo. Por kush jam unë realisht tani? Unë jam Kristiana, ku sot pikërisht më datë 31 gusht, jam djerë jo mirë. Për shkak të një situate të pakonçme në lidhje me biznesin tim. Për një moment mendova se gjithçka që kisha ndërtuar në 5 vite u mbyll. Dhe gjithë puna ime shkujton. Stresi dhe logështia e momentit më bëri që të ndihesha keq emocionalisht dhe të kërkoja një vend ku mundesh që të ndihesh vetja dhe të mund të qesh, të mund të përtasësh, të mund të ulërasësh, pa patur frikën se dikush tjetër do të dëgjojë, se fëmia do të trembet, se bashkëshorti do të të mendoj që ti nuk je mirë. Por në të vërtet, nuk ndihesha mirë emocionalisht. Okej, nuk bëra nga këto, por gjë që bëra, në të vërtet, ishte dola. Dola jashtë, për një ecje të gjatë, dhe thjesht vetëm ecja pa pushim, me një ritëm do shta më shumë, më të shpejtë se sa normal, për thjesht vetëm ecja dhe ndjeja fllatin e një fundi vere që më përkëdhelte fytyrën dhe më mbushte me oksigjen. Ndjeja vete dhe ndjeja në të njëjtën kohë që sistemi im kardiak tani më po ulte ritmet e shpejta të zemrës. Ju e dini që në një atak paniku, në një ndryshim emocional, dhe me një hershëm, ajo që ne përjetojmë është rritja e të raurave të zemrës. Do është ta një rritja më shumë, më se sa normalja, dhe kemi djersitje, skuqje, për një moment mund të kemi blokim frymarrje, pra janë simptomat të cilat çdo kush të çdo njëri nga ne i përjeton. Do të thoja që sa do e zhvilluar që mund të jemi, sa do shumë trajnime që mund të kemi marrë në lidhje me zhvillimin e vetes, me qetësimin e vetes, ka momente të forta në jetë, momente në përmjet të cilve lëkundet vërtet, jeta jote, e ardhmja jote, dhe ti ndjen pasiguri. Që të ndjesh pasiguri, do të thotë që ti je njëri, që të ndjesh
emocion, të ndihesh keq emocionalisht, do të thotë që ti je një njeri, jam si ne. Që ti ndrydhësh këto emocione, që të mos flasësh për to, që të mos kesh njeri me cilin mund të hapesh dhe të thuash që nuk ndihem mirë. Vërtet kjo është një gjë që e kam parë në shumë intervista me klientët e mi, me studentët e mi që ndihen vetëm. Ndjeri vetëm do të thotë që ti ke arritur në atë stad që nuk i beson më askujt, që besnikëria apo të patur i dikë afër të mungo. Është një çështje e cila ti nuk e ndjen veten aq shumë të aftë dhe dikë aq shumë konfidencial që të mund i besosh diçka. Një miku, një familjarja, apo kujtë të që. Për shkak të zhgënjimeve, për shkak të brengave, për shkak të traumave të së kaluarës, të cilët i ketë pashuruara. Gjëja e parë dhe rëndësishme, sepse nisa kështu këtë masterclass, është që ti të punosh me veten tënde. Kështu i them vetes time, kështu i kam thënë gjithmonë vetes time dhe kam qenë gjithmonë e aftë dhe gjithmonë e hapur për të marrë dhe për të mësuar një uri të reja në lidhje me shërimin e vetes, në lidhje me shërimin e gjithçka jetë të së kaluarës, dhe nuk do të resh kur së mësuari për të shliruar veten nga çdo gjë që ne na lidh me të kaluarën, nga prangat e së kaluarës, nga traumat e së kaluarës, nga frikrat e së kaluarës. Disa nga frikrat e mia të së kaluarës kanë qenë frika nga qentë, kanë qenë frika nga gjaku. Pse them kanë qenë, sepse nuk jam më, sepse kam punuar mbi to. Ka qenë frikra të llaktarshme që nuk mund t'i shikoja dot për gjakun, sepse edhe mund të më binte të fikt. Dhe kam punuar mbi to, si kam punuar. Puna është që si fillim ti duhet të marrësh një urim mbi frikën që ke. Duhet të njihesh me frikën. Duhet ta pranosh në radhë të parë, prandaj thash që duke marrë një lapse letër dhe duke shkruar kush jam unë, niset dhe thuhet. Unë jam Mirela, po supozoj. Më falë që po në njëra nga ju quhet Mirela dhe ndoshta mund të lidhet në mënyrë paralelike në këtë moment, por nuk është për dikë adresuar dikujt me këtë emër. Frikrat e mia janë frika nga dështimi, është një nga frikrat më të mëdha, frika nga vetmia, frika nga të qenurit e pavarur, sepse më jashtë mësuar që leku nuk më zirët kolaj, sepse më është mësuar që ka njerës të cilët gjithmonë kryojnë mosbesim, ka njerës gjithmonë të paaft, ka njerës gjithmonë që të të vjedhin, kë njështarë mashtrues, po ka, absolutisht që ka, por ka dhe njerës të mirë, ka dhe njerës të cilët ti në një të ardhme mund t'i kesh edhe bashkëpunëtor, edhe ortak, ashtu si kurse unë vetë në shumë situata, e kam ngritur zërin dhe kam shpëtuar shumë persona të tjerë të gjendur brenda një situate mashtrimi dhe brenda atësaj situate unë kam njohur ortaken time sot të biznesit Angelën. Dhe sot unë e kam një nga njerëzit e mi më të besuar brenda një situate mashtrimi. Pra, njeriu nuk duhet ta ngurtësoj veten për shkak të së kaluarës. Dhe në qofë se ti e ngushton veten për shkak të së kaluarës, dhe kështu lidhet edhe me marrëdhënien tuaja, në qofë se një kaluar e hidhur e jotja, një marrëdhënie e prishur, një partner i cili ka qenë abuziv, një marrëdhënie e thyrë, denigruar, dhe ti vazhdon të jesh pranë kësaj marrëdhënie dhe ti jesh peng së kaluarës tënde, ti kur nuk do të krijosh këtë besimin e duhur që do të kesh për të patur një partner të ri dhe për të krijuar një marrëdhënie të re. Edhe nëse partneri yt ka cilësi pozitive që ti gjithmonë do të shikosh anët negative të kësaj situate, sepse në një mënyrë të tillë i arritur dhe në një mënyrë të tillë është ndërgjegjësuar vetëdija jote dhe subkonshienca jote flet, ngre krye sepse është e pashuruar. Ajo që ti bën me veten tënde është që ti e lë veten tënde të pashuruar dhe kalon nga trauma në traumë, dhe kalon nga konflikti në konflikt, dhe kalon nga mosbesimi në mosbesim, nga pasiguria në pasiguri. Këto janë ndjenja të cilat negative
të cilat rritën më ne, sepse vetë qenia njerëzore në 90% të rasteve është e destinuar të mendojë negativisht. Destinuar shkencërisht kështu është. Ne gjithmonë na vjen në mendje një mendim negativ për diçka më parë se një mendim pozitiv. Qoftë edhe kur shkojmë diku, qoftë edhe kur shkojmë në një udhtim, themi po marrim këto ilaçe me vete se mos na smuret fëmia, po marrim me vete këto rezerva se mos na ndodh diçka e keqe, gjithmonë mendimi tek e keqja, gjithmonë për të parandaluar të keqen. Do shta, sikur jemi të destinuar të mund në një mendësi e trashëguar që gjithmonë të ndjekim të keqen, që gjithmonë. Jo, në qovë se ti nuk je aftë ta parandalosh të keqe, që ta shkëputësh të keqe nga jeta jote, ajo gjithmonë do të ndjekim ty. Ajo që ti duhet të bësh, në fillim duhet nisësh me vete. Do të flasësh, do të shkruash për veten tënde, çfarë të mundon ty, cilat janë pasigurit e tua, cilat janë gjëra që ty të ndjeli më shumë frikë, përse janë në këtë gjendje që ndodhesh, cilat janë burimet e tua që ta ka shkaktuar këtë gjendje, si mundet të largohesh nga kjo gjendje. Pra, duke shkruar vetes tënde në këtë lloj mënyre, ti e lexon dhe rilexon disa herë dhe fillon që ti flasësh nën vetjes tënde, asaj nën vetje e cila ndër vite ka ngritur një kështjellë të madhe. Ajo fortaleza e madhe me mure kaq të rënda, madhe së cilës si një klik në kompjuter ku ju punoni, jep një komandë dhe ti po jep një komandë të re. Gjithmonë ajo do të mbaj varur, do të mbaj peng në të kaluarën e saj. Dhe ti çdo ditë i flet, dhe çdo ditë i flet vetes. Një metodë është dilë për para pasyrës, foli vetes me zë të lartë, shprej një afirmim të ndin, unë jam dritë, unë jam energji, vetë që një njërzore, ne jemi të ndërtuar nga energjia, ne jemi të rrethuar nga energjia, sepse brënda, qëto qelizë e jona është ndërtuar nga atomet, e shpjegova në masterklasin e parë, ne jemi të ndërtuar nga energjia, universi funksionon në bazë të energjisë. Foli vetes pozitivisht, foli vetes që unë jam i aftë, fillo të zvendësosh pjesëzat nuk e pjesëzat pohuese, nga unë nuk jam i aftë për ta bërë këtë, thuaj unë jam i aftë për ta bërë, unë jam i aftë për të mësuar një aftësi të re, unë jam i aftë për të nisur një kurs të ri, unë jam i aftë për të nisur një regjim ushqimor, unë jam i aftë për të humbur kile, jo, ky regjim ushqimor nuk bën për mua, unë nuk bie dot nga pesha. Pesha ime është kaq e madhe sa që unë kam provuar shumë metoda dhe nuk bie dot. Jo. Këto mënyra janë mënyra të cilat ti gjithnjë më shumë e mban veten pengtës së kaluarës. Subkonshienca jo të mban gjithnjë e më shumë si a forca rëndesës që na mban gjithmonë afër tokës, gjithmonë të mban poshtë e më poshtë e më poshtë duke mos të lejuar ty që ti të ngrihesh dhe ta thyesh këtë fortalezë të madhe. Por ato që duhen janë hapat e vegjël. Hapat e vegjël janë hapat e vegjël të cilët nisen në pa dhimbje. Në qoftë se do ta ndryshosh peshën tënde, duhet fillosh të ecësh, të bësh ecje. Në qoftë se ti ke një rutinë pune, 8 orashe që punon në zyrë dhe më pas shkon në shtëpi dhe nuk e ka për veten tënde, 5 minuta për të dalë jashtë ke ka. Ose rrugën për tek puna, mos e bëj me autobus, po bëj në këmbë. Ngriu pak më herët, gjysmë ore ose 1 orë më herët, kështu ndodhte me mua në Tiranë. E kisha shtëpinë tek kur punoja në një kompani komerci në vitin 2017, e kisha shtëpinë tek fiks, e kam pasur shtëpinë tek Mozaiku i Tiranës, se punën e kam pasur tek Crystal Center, tek qendra. Dhe unë zgjidhja që çdo mëngjes të shkoja në këmbë dhe jo me autobus deri atje. Jo se nuk kisha mundësi që ta pagoja, jo se nuk kisha mundësi që të pagoja edhe një taksi, por unë e kisha bërë pjesë të rutinës time, dhe kisha vendosur në mendjen time që kjo rutinë do të zbatohej çdo ditë, dhe për një vit e gjysmë që kam qenë në punë, çdo ditë vajtje ardhje e punës time ka qenë në këmbë, çdo ditë 30 minuta vajtje, 30 minuta ardhje ka qenë në këmbë, përveç sportit që praktikoja pas orës 9 të darkës shkoja në një palestër dhe praktikoja sport, sepse ishte një mundësi shumë e mirë e imja, e cila më çliron të energjit negative të punës.
sepse vetë zyra, vetë të qëndruarit në një vend, vetë fokusimi i syve, i mendjes tënde në një laptop në 8 orë çdo ditë për një vit e gjysmë është stres. Ti jep vetes tënde stres, truri jot funksionon, harxhon energji të vazhdueshme duke u përqendruar. Sistemi yt nervor është gjithkohës i përqendruar këtu në laptop. Rrezet që ti merr janë kaq të mëdha dhe energjia që ti përcjell vetes është kaq e madhe negative. Dhe një nga mënyrat për ta çliruar energjinë negative është praktikimi sporteve, sporte të fuqishme që harxojnë energji. Një nga gjërat që më shumë praktikoja ishte cardio, box. Mund të praktikoni, mund të jeni persona të cilët mund të jeni më me pak energji, pra varet se si jeni ju të ndërtuar në hartën tuaj natale, në hartën tuaj të lindjes, në qoftë se e keni bërë hartën tuaj të lindjes, dhe varet se si jeni të pozicionuar ju dhe ku i keni ju ashendentët edhe ku e keni të pozicionuar hënën tuaj, qofse e keni bërë këtë lloj grafike që quhet harta këtu, unë e kam bërë këtu ku jetoj në Spanjë, quhet harta jote e lindjes, një skemë e cila ty të paraqitet e të jepet gjithçka nga momenti jot dhe çdo gjë e jotja është aty, çdo gjë e jotja, energjitë e tua janë aty, dhe lokalizimi i planeteve mbi fushin tënde është aty. Kështu që ka disa personat e tjerë të cilët ndoshta e nxjerrin këtë energji negative më butë në anë të praktikimit të disa metodave të tjera, si që është meditimi, si që është yoga, si që mund të jenë sporte si tenisi, si që mund të jenë sporte si noti, si që mund të jenë kërcimi, muzika. Unë për shumë jam një person që mësoj me muzikë, që e ka mësuar dhe fëmijët e mi që të mësojnë me muzikë, me muzikë relaksuese. Unë jam person i cili muzika më ngres kupësi, në kuptimin e mirë të fjalës, do me thënë shqip, më jep një adrenalin të paparë dhe më bënë që të ndijam shumë mirë, sepse çliron dopamin, sepse çliron serotonin, janë hormonet të kënaqësisë dhe të lumturisë që na bën që ne të ndihemi në një gjendje shumë të mirë, mendore dhe shpirtërore. Më mbush emocionalisht muzika. Ka persona që i mbush kënga, i mbush një muzikë medituese siç kam vendosur unë tani në sfond. Pra, gjeni mënyra nga më të ndryshmet nga këto që unë thash për të praktikuar dhe për të shkliruar energji negative të ditës. Një nga mënyrat të tjera që unë përdor është në anë të banjove, në anë të banjos me kryp, ose banjove, pra më të ambush një baskën tuaj me kryp, ose jonet e krypës e përthis trupi dhe i nevojitën trupi ton për të bërë balancën nervore, sepse brënda në trurin ton funksionon një pompë që shuhet natrium potasium, dhe këto janë elektrone, të janë jone, natriumi dhe potasiumi dhe kaliumi, janë jone pozitive të cilat i duhen trurit ton dhe pikërisht kripa përmban jone të cilat është e nevojshme qenia jonë njerëzore të ketë këto jone që të funksionoj, këto elektrolit të quajtur ndryshe, që të funksionoj dhe të fuqizohet me energjinë e duhur nervore që ajo të funksionoj në ditë. Kështu që për të bërë këtë bilanc, një nga mënyrat kryesore relaksuese është banjo me krip. Vendosja e aromave tuaj, aromat me të cilat ju jeni të lidhur që fëmijë, vanilja, aroma të ndryshme, i të vendosura në formën e qirive, të vendosura në formën e aromatizues, dhe aty ku juve bëni një dush relaksues, momenti dushi duhet të jetë relaksues për ju, ose mundet që jeni duke të dëgjuar muzikë në dhomën tuaj, dhe në dhomën tuaj mund të ketë një shatërvan, për mua një shatërvan relaksues në formën e ujit që pikon pik, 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 ajo zhurmë e shiut që pije, ma më relakson. Kam vendosur një zhurmë të parë për fëmijën tim, kam një pajisje që mundet të klikojmë në, është një lodër, e cila të jep mundësinë që ti të vendosësh zhurmën e talpëve të detit, zhurmën e shiut, pra janë këto, do të quaja vjedhësit, pra ata personat të cilët ti mund të vjedhësh, mund të vjedhësh energjinë, mund të vjedhësh energjinë që të ofron falas natyre, energjinë e erës, energjinë e talgëve të tjetit, energjinë e, pra energjinë e ujtë të këtë rast, mund të vjedhësh, pra energjinë e shiut kur bie,
janë disa metoda shumë të thjeshta që ne kemi aty dhe janë falas për t'i praktikuar, por ju nuk i praktikoni sepse harroni veten. Ju harroni veten, jam shumë i sigurt që harroni veten. Dhe pastaj kur ktheheni tek vetja, ktheheni vetëm atëherë kur vetja juaj ju ka bërë që të paguar një çmim shumë të madh, çmimin e shëndetit. Mendoj. Sepse ju nuk e vlerësoni ai sa duhet veten dhe mirëqenien tuaj mendore. Bani një kuti, unë e kam hartuar, që e kam qëtë kutia e vetbesimit, por këtu kam marrë një kuti tjetër që ta ndërtoni ju këtë kuti. Një karton të hapur dhe mundet të vendosni disa fleta. Në rrëth të parë, merë një pajisje tuajën, dhe bëjë një tuajën këtë pajisje, merë një, qëfar mund të quajnë pajisje? Mund merrni një blok, mund të merrni një ditar, mund të merrni një fletore me një zhurmë që ju specifikon, që juve ju jep energji kjo ngjyrë, sepse jeni të lidhur dhe me ngjyrat absolutisht je nuk e vënë në diskutim që keni një ngjyrë të preferuar dhe arsyeja pse është një nga arsyeja pse e keni këtë ngjyrë të preferuar është nëse riktheheni tek fëmijëria juaj dhe pyesni prindrit tuaj mbi mënyrën se si ju keni qenë dhe keni evoluar si fëmijë nga bebe derisa jeni rritur deri në 7 vjeç do të kuptoni thellësisht që pse jeni të dashuruar me atë ngjyrë. Të jeni të lidhur shumë me atë ngjyrë. Bëni disa letra formati dhe shkruani. Shkruani duke i folur vetes. Mos i bëj vetë të gjitha. Racionalizo, ndaj punët në shtëpinë tënde. Mos i bëj. Dëgjoje instiktin tënd. Mësoj të thuash jo. Shmangi familjarët negativ, nisu nga rrethi jot i vogël. Nëse ti do të bësh për para, niset në hapat veshë, nisu nga rrethi jot i vogël. Shmangi. Jepi luksin vetes të kujdesit të në personal. Jepi luksin çdo ditë, 5 minuta, të dëgjosh një muzikë, të meditosh, të bësh yoga, të shkruash në një fletitari, të bësh një mask për fytyrën, të bësh një mask për duar, të vendosësh kremin tënd të preferuar. Shijo veten. Dashuroje veten. Puthe veten. Ti vlen. Thuaj vetes çdo ditë, ti vlen. Dil përpara pasqyrës, përpara se të flesh, thuaj vetes që ti vlen. Unë jam e lumtur, jam krenare për veten time. Fillo dhe bëj gjërat vogla, sepse nëse ti nis të bësh gjërat vogla nga sot, jam e sigurt që për 21 ditë, nëse ti ndryshon diçka nga rutina jote e përditshme, do të fillosh dhe do të shikosh këtë ndryshim që do të përhapet në qenien tënde. Nëse ti je një person i cili do ta ndryshosh peshën tënde, sepse prej vitesh ke tentuar që ta ndryshosh peshën tënde dhe nuk ke arritur dot. Nis nga pak. Nis nga pak çdo ditë. Nis sot me 5 minuta që të ecësh. Pastaj shtoje këtë ritëm. Pas një jave shtoje me 10 minuta. Pas javës së tretë shtoje me 15 minuta. Aman duhet ta praktikosh çdo ditë tënde. Nuk duhet ta lësh. Pra, nëse ti e nis se dëgjove këtë video me Kristin sot dhe praktikon 5 minuta çdo ditë, atëherë nëse vazhdon deri për 21 ditë, kjo do të kthehet në rutinë dhe ti do të duash që të ecësh, të dalësh në natyrë dhe të ecësh. Natyra ofron gjithçka free, nuk e ofron me pagesë. Mund të dalësh në natyrë, të bësh ecje, të ecësh pra të bësh tokëzim, të ecësh spathur në natyrë, të ndjesh aromën, të ndjesh të gjitha benefitet që të jep natyra, të ndjesh oksigjenin, pra një nga gjërat që na jep falas natyra është oksigjeni, dhe ti mund ta mbushësh veten tënde me këtë element kryesor që e them gjithmonë që i duhet trupit ton të funksionojë. Nëse nuk di që të nisësh me hapa të vogla, nuk mund të arrish të kapat më të mdhenjë. Pse? Sa nëse ti nis
diçka që do ta nisësh sot ose do të shkosh diku do të regjistrohesh në palestër dhe e nis me kaq vrull të madh palestrën, do të lodhi sepse je një person i cili nis diçka për herë të parë dhe dhimbje që japin muskujt kurja e tyre ditën e parë, ditën e dytë, duhet të kesh shumë, po shumë rezistencë si trupore, por edhe mendore mbi gjitha, sepse muskuli aktivizohet sepse e vënë në funksionin truri, nuk aktivizohet vetë. Pra është një metabolizëm i tërë që ndodh në sistemin ton, që vjet në funksionin nga neuronet të cilat i jep sinjal truri dhe muskuli funksionon. Dhe të kurja e muskulit dhe dhimbja muskulare që vjen pas praktikimit të një ore palestër, ndërkohë që ti je një person që s'je marrë kurrë në jetën tënde me këtë gjë, do të dhëmbi. Dhe kjo dhimbje pasohet me mosveprim, sepse duke dhëmbur kjo gjë, ti nuk do të shkosh, do të provosh ditën e parë, ditën e dytë do të thuash sa e dhimbshme pas ka qenë kjo gjë, nuk e bëj më. Kjo nuk është për mua. Dhe duke i folur vetes që kjo nuk është për mua, kështu do të ndërgjegjësohesh që kjo nuk është për ty dhe ti kështu do të vazhdosh. Por nëse nis me këto hapat e vogla që të thash që në fillim, do të shikosh do të kesh rezultat. Gjëja tjetër është kur ndiheni në presion, kur ndiheni gjithmonë të stresuar, ajo që ndihmon shumë dhe mua që më kanë ndihmuar shumë kanë qenë frymarrjet. Praktikimi i frymarrjes. Shpeshherë ne nuk i japim kohën e duhur të marrurit frymë, pra frymëmarrjes dhe frymëzierjes. Është një proces. Dhe si çdo proces tjetër në organizëm kërkon kohën e vet që të zhvillohet. Çdo lloj procesi në organizmin ton, çdo lloj procesi metabolik jetësor në organizmin ton kërkon një kohë biologjike që e ka përcaktuar. E kam përcaktuar shkencëtar, nuk është se e them unë këtë gjë, por e kam përcaktuar shkencëtar më të mëdhenj se sa unë. Kështu që nëse ti je ko këti procesi, a i realizohet. Mos u frikson në qofë se nuk ti ta bësh në fillim. Askush nuk ka ditur mirë ta bëj në fillim. Çdo njëri nga ne është fillestar diku për diçka. Kështu që nis duke praktikuar qoftë edhe frymarrjet e thella. Këtë frymarrjen e thellë që ngrihet diafragma lart dhe pastaj frymëzierin e ngadalt. Pra praktikoje. Mund të praktikosh 10 frymarrje të tilla, të thella, përpara se të flesh. Mund të praktikosh kur ngriheshi në mëngjes, mund të praktikosh pas një periudhe stresi ose një periudhe shpërthimi emocional, mund të praktikosh dhe jam e sigur që kjo mënyra pse përdoret, sepse thithet oksigjeni, që është i nevojshëm dhe jetësor për organet tona, e nxirret jashtë toksina, nxirret jashtë dioksidi i karbonit, ajo që e mbush trurin ton dhe asfikson. Provoj të qëndrosh në një dhomë të mbushur me tym duhani, provoj të qëndrosh do të rish më gjatë se 1 minutë, jam e sigur që do të rish, sepse është aq shumë e toksikuar ajo dhomë dhe aq shumë e toksikuar është organizmi jot në momentin kur ti je në gjendje alerti, në gjendje stresi, në gjendje mos të kalojmë në ato gjendje të atakut të panikut apo depresës dhe ankthit, sepse janë gjendje akoma më shumë alerte, por po them për një situatë të jetës së përditshme apo për një frustim nga fëmia apo qoftë edhe për një konflikt bashkëshortor, pra në një moment të caktuar ta ndihesh keq dhe për të nxjerrë të gjithë negativitetin tënd, se prandaj quhet negativitet, sepse dioksidi i karbonit është një molekul e cila është toksike, e cila është vdekjeprurëse, nëse është në sasirat e larta në organizmin e njeriu. Kështu që për ta nxjerrë këtë energji negative, do të duhet ti mësosh këto, pra ta bësh frymarrjen pjesë të jetës tënde, pra procesin ose ritmin e frymarrjes dhe frymëzierjes. Një teknikë që unë praktikoj shpesh, si Kristi, është teknika 7-4-8, pra merë frymë për 7 sekonda, duke numëruar me gishtë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mbaj frymën 4 sekonda dhe lëshoj nga dalë frymën për 8 sekonda. Një metodë përveç frymarrjes e rëndësishme është edhe të shkruash në ditar.
Pra të shkruar çdo ditë mirënjohjet e tua. Unë kam një flet ditari që kam rastësisht e hapa këtu, kam shumë të tillë, por që po e lexoj se çfarë kam shkruar këtu. Është data 18.5.2023. Zot, të jam mirënjohës për gjithçka që ti më ofron në jetën time. Jam mirënjohëse për shëndetin e fëmijës tim. Kam pasur, domethënë, vetëm Ardeon, kam qenë shtatzan. Santi nuk e kam pasur ende. Fizikisht e kam pasur në bark, por nuk e kam pasur në shtëpi. Jam mirënjohëse për shëndetin e fëmijës tim, për Ardeon, por jam mirënjohëse shumë edhe për shëndetin e bebit tim të vogël që po rritet çdo ditë, të familjarëve të mi. Jam mirënjohëse për bashortin që kam, për shtëpinë e ngrohtë që kam, jam mirënjohëse për punën time, për energjinë time. Jam mirënjohëse për të gjithë studentët e mi të cilët vlerësojnë punën time. Jam e lumtur që kam një shtëpi të rrethuar nga dashuria. Okej, unë jam një njerëz shumë emocional që prekem kur lexoj gjërat e mia, kështu që po përpiqem që të mos prekem në këtë gjë. Jam e lumtur për mundësitë e reja që më vijnë në jetë dhe jam e sigurt që këto mundësi unë i përqafoj çdo ditë më shumë. Jam e lumtur për dashurinë që më japin personat e mi të afërm çdo ditë. Jam mirënjohëse për gjithçka që kam deri më sot. Faleminderit Zot. Mund ta quash Zot, mund ta quash univers, mund ta quash me çfarë do lloj fjale, mund ta quash me çfarë do lloj besimi që ti e arritur, unë e quaj Zot dhe e shpreh çdo ditë jetës time. E shpreh çdo ditë dhe jam falendëruese Zotit për këto gjëra që kam. Për çdo njerëz që afrohet në jetën time, për çdo person me anë të së cilës shkonben energji, me anë të së cilës shkonben kohën tënde. Një nga gjërat që kam praktikuar prej 2 vitesh është meditimi. Ka qenë shumë e fuqishme për mua që të meditoja, sepse të ulësh frekuencat valore në frekuenca kaq të ulta, e vështirë për temperamentin tim. Unë jam një temperament në ashendent Luan dhe jam një temperament shumë luftarak dhe shumë energjik. Dhe të ulësh frekuencat e mia, nuk jam një njerëz i cili kam qenë në kuptimin e mirë të fjalës i qetë dhe të flas, të jem një njerëz i që ti marr gjërat shumë ngadalë. Jam një njerëz që funksionoj me shumë energji. Pra kam shumë energji në ndërtimin tim si Kristi. Pra unë e kam bërë hartën time Nadale dhe të lindjes dhe kështu funksionoj unë. Kështu që ka qenë shumë e vështirë që unë të ulë frekuencat e mia dhe të meditoj. Ka qenë një meditim që kam praktikuar çdo ditë për 2 vite rresht, derisa kam arruar kam arritur që të meditoj 15 minuta në ditë. Dhe këtë gjë ti mund ta zgjedhësh kur do qoftë. Mund ta zgjedhësh në mëngjes, mund ta zgjedhësh në drekë, mund ta zgjedhësh në darkë. Mund ta zgjedhësh kur ka hënë të plot, mund ta zgjedhësh kur je në qetësinë tënde. Unë meditoj shpeshherë kur ndihem e qetë emocionalisht, kur ndihem shumë emocionalisht shumë e lumtur dhe pozitive. Atëherë ndihem në vibe dhe në sinkron me energjinë e universit. Dhe atëherë meditoj. Nuk më detyron kush të meditoj dhe të mbyll sy tani dhe të meditoj këtu përpara jush. Absolutisht jo. Kështu nuk e thot shkenca. Unë të paktën me sa kam lexuar deri më tani, nuk e thot që ti ulu tani dhe udhëzohu nga dikush dhe nis të mediton. Meditimi është shumë vetjak. Ti mund të jesh, siç e thash, e lidhur dhe duhet ta njohësh veten tënde në brendësitë e tua. Me metoda nga më të ndryshme, një nga metodat që kam bërë është për ta qetësuar veten, është dhe metoda Reiki. Është një metodë japoneze e cila përdor për të shëruar veten tënde, subkonsciencën tënde, për ta çuar veten tënde në një gjendje emocionale shumë të lartë. Përdor duart. Pse duart? Duart kanë një aftësi shumë të madhe. Njerëzit, gestikulacioni duarve tregon shumë. Ti e përcjell dashurinë tënde nëpërmjet duarve, ti e mbështjell veten tënde me duar dhe jep ngrohtësi fëmijës tënd, po ashtu e mbështjell dhe jep përqafime me duar e për krah, e merr në krah dhe e tund dhe vendos në gjumë me anë të duarve. Duar përcjellin shumë energji. Pra e gjithë energjia transmetohet nëpërmjet duarve. Nëse ti fërkon për një moment duart nga forca e fërkimit me duart, do të ndjesh nxehtësi vetëm për pak sekonda. Imagjinon, pra, mjeshtrit e japonez e kanë zbuluar këtë lloj metode relaksuese të shërimit me anë të duarve dhe të qetësisë. Ajo që është
që të bërë që të valet e tua, ose truri jo të bjerë në një gjendje emocionale të atil dhe të bjerë në një gjendje vibrimi aq të ullët sa që ti mund të ndjesh diçka, sa që ti mund të vizualizosh diçka. Dhe kjo është një punë e përditshme, nuk është thjesht vetëm një live apo një trajnim apo një kurs te dikush, është një punë e përditshme që ti duhet ta bësh me veten tënde, çdo ditë, çdo ditë. Dhe nuk të mungon asnjë gjë që të bësh këto gjëra që unë të thash për të qenë pozitive përballë një bote kaq negative dhe kaq fake, kaq falso, kaq bote e cila është tepër e egër dhe që të kërkon gjithkohës të kesh energji për të përballur me ditën, me ritmin, me jetën, me gjithçka që ty të ofrohet. Por duke vendosur disa limite, duke e përqafuar veten fort, duke i thënë vetes që ti vlen dhe duke menduar që për veten dhe për familjarët e tu të jesh një person sa më i mirë dhe sa më i dashur për të krijuar një harmoni familjare për mjedisin tënd dhe të kujdesesh për atë që është e jotja, nuk është egoizëm, është një must. Është një domosdoshmëri, është një detyrë, është një detyrë themelore dhe është një domosdoshmëri që ti duhet ta bësh për veten dhe për të tjerët. Nëse një person me këtë gjumë po e mbyll këtë live, nëse një person nuk është për veten, nuk është as për të tjerët. Nëse nuk e vlerëson veten, nuk e vlerëson dhe të tjerët aq sa duhet. Kështu që nisni nga pak dhe me këtë zhurmën e këtij singing bowl të marr, po ju them që çdo gjë e bukur arrihet dhe në fillim është e vështirë. Dhe çdo gjë që bëhet nën presion është më e mirë. Për të dalë një verë e mirë, bëhet nën presion dhe rrushi shtypet. Kështu që çdo gjë e bërë në presion ka cilësi më të mirë. Kjo është një zhurmë që mua më qetëson. Nuk e di për ju, kur të dëgjoni, në qoftë se ju qetësojnë një zhurmë të tilla të kombanave të kishave për shembull, kjo është një zhurmë e tillë që juve ju bën që të ndiheni të relaksuar, të qetësuar. Është një singing bowl që e kam bler edhe përdor shpeshherë gjatë meditimit ose gjatë momenteve të mia kur ndihem stresuar e përdor këtë gjë. Duhet të dini dhe diçka që ju a them gjithmonë, ne jemi njerëz dhe funksionojmë me hormone. Nuk funksionojmë me ujë, ne funksionojmë me gjak. Dhe duke qenë se funksionojmë të tillë, kemi shpërthimet tona, por e rëndësishme është që ne duhet ta menaxhojmë veten. Duhet ta menaxhojmë dhe duhet të punojmë me veten që të arrijmë të kemi energjinë e duhur dhe të bëjmë gjërat që dëshirojmë të bëjmë, qëllimet që i kemi vendosur vetes. Kështu që duke ju uruar një fund sfide të lumtur dhe nëse nuk e keni ndërmarrë ende, ju ftoj që të shikoni të gjitha masterklasat e mia për ta ndërmarrë këtë sfidë dhe për të bërë diçka të mirë për veten tuaj, që vetja juaj nesër t'ju falenderoj. Ju falenderoj. Ju urofshin dhe ju uroj qitë të mirë.